Mirëmbrëma për gjithë nderuar shikues, është edicioni Qendror në News24, në studio jemi bashkë me kolegun Paruca. Kemi ministrat tufën në këtë edicion, ndër të tjera do të ndjekim. Kryeministri Rama në konferencën e përbashkët me Federica Mogherini i bëri thirrje opozitës të mos lejojë që të përdoret nga faktorë europian që duan ta pengojnë integrimin e Shqipërisë. Rama foli edhe për çështjen Tahiri, ku tha se prokuroria nuk ka siguruar ende një provë të vetme. Ndërsa shefja e diplomacisë europiane, e cila u prit me protesta nga banorët të Kukësit, teksa i drejtohej kryeministrisë, tha se Shqipëria tashmë po ecën me semafor jeshil, por 5 prioritetet kyçe mbeten. Duke ju përgjigjur kryeministrit, kreu demokrat Basha tha se detyra e opozitës është të denoncojë gabimet dhe jo të vesh fanellën e turpit të Edi Ramës. Pas takimit me Federica Mogherinin, Monika Kuremadi dhe Edi Paloka thanë për mediat se i kërkuan zyrtares së BE-s të ndërhyjë për lirimin e 11 kuksianëve. Greqia kërkon që Shqipëria të respektojë të drejtat për pronën e pakicave dhe të luftojë krimin, duke reaguar pas propozimit të Komisionit Evropian për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Ministria e Jashtme greke nënvizoi se Athina e mbështet zgjerimin, por duke nxjerrë në pa kushtet e saj. Prokuroria e krimeve të rënda ka çelur një hetim penal ndaj 2 ish profesorëve, Dori Kule e Mynir Koni, të cilët dyshohen për abuzime me tenderat dhe shpërdorim detyre. 2 njerëzit e botës akademike, dikur miq dhe bashkëpunëtor, me gjas do të kapërcejnë pragun e prokurorisë së krimeve të rënda për të rrëfyer si persona nën hetim. Ish zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve Ilyas Labi, dyshuar për korrupsion, nuk do të shkojë pas hekurave, edhe pse prokuroria kërkoi dënimin e tij me 5 vite burgim. Ai përfitoi nga statusi i bashkëpunëtorit të drejtësisë. Prokuroria kërkoi burg për biznesmenët që fitonin tenderat, pasi më herët bënin pakt për gara fiktive dhe paracaktonin fituesin. E pazakont për vendin ton, forma e protestës që ka zgjedhur një qytetar prej vitesh emigrant në Itali. Riu bllokoi për disa minuta aksin Durrës-Shijak, duke vendosur në rrugë vazo me lule, ndërsa kërkoi të investohet për rikonstruksionin e rrugës. Kreu i CIA-s Mike Pompeo, i cili është kandiduar për sekretar shteti, ka filluar një takim sekret me presidentin e Koresë së Veriut Kim Jong-un. Vizita e Pompeit në Penjan u mbajt sekret dhe i paraprit një takimi të mundshëm në muajin qershor mes liderit Koresë Komuniste dhe presidentit Trump. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. Diplomatja e Brukselit, Federica Mogherini, pas dorëzimit të rekomandimit pozitiv, ila Tiranës zyrtare si detyrë shtëpie, thellimin e 5 prioriteteve. Nga ana e tij, kryeministri Edi Rama para përgatiti opinionin publik se rruga deri në qershor për çeljen e negociatave nuk do të jetë fushë me lule për shkak edhe të opozitës shqiptare. Për ish deputetin socialist Sajmir Tahiri, Rama sfidoi prokurorin të provojë fajësinë e tij. Pas entuziazmit të dieshëm për marrjen e rekomandimit pozitiv për çeljen e negociatave, kryeministri Edi Rama duket se ka zbritur me këmbë në tokë. Në krah të zyrtares së lartë të BE-s, Federica Mogherini, Rama flet për bishta dhe shkopinj në rrogoz në rrugën drejt familjes europiane, ku jo pak herë i lidh ato edhe me opozitën shqiptare. Njerëz dhe forca skeptike ndaj politikës së zgjerimit nuk ngurojnë dhe na përdorin kur ju alyp interesi. Jeni të përgatitur për të dëgjuar dhe çuditëra në muajt që vinë, sepse loja politike me këtë proces nuk është në shkencë e madhe për të kuptuar. Në emër të integrimit, Rama e fton Bashën në skuadrën e tij kuqezi, në të njëjtin slogan që e mundi më 25 qershorin e kaluar. Unë dua t'i lutem jo si kryeministër, po si shqiptar, përfaqësuesve të opozitës son, të mos ushqej zyra deputetësh andej e këtej me gënjeshtra, të bëhemi bashkë një skuadër kombëtare me fanellën kuqezi. Por në optikën e diplomates europiane, njësoj si reforma në drejtësi, edhe integrimi arrihet duke qenë politika së bashku. Procesin e vettingut kjo ndodhi sepse forcat politike u bën bashkë. Ndaj, vërtet, kur them ju realizuat, e kam fjalën të gjithë ju realizuat. Mogherini nga Tirana i përsëriti Këshillit Evropian faktin se Shqipëria ka bërë përparime dhe meriton çeljen e negociatave nëse do të punohet me 5 përparësit kyçe, e ju i dini përmendesh, do të mbeten elementet kyçe. Por a rrezikon vendi negociatat nga rasti Sajmir Tahiri, veçanërisht në shtete që mund të duken si skeptike? Për këtë, Rama sfidoi prokurorin duke i kërkuar prova. Franca nuk është skeptike ndaj zgjerimit.
ashtu si kundet e Gjermania. Në procesin e Samir Tahirit, Kuvendi dhe shumica qeverisëse ka zbatuar në frymë dhe në gërm gjithçka. Komisioni i Venecias ka nënvizuar. Ne po presim që prokuroria të rikthehet me të paktën një provë. Prokuroria kemi me të rënda është larg, shumë larg, që një trup që mund të konsiderohet e influencueshme. Në gati një orë konferencë të përbashkët, nuk munguan dhe batutat, por që u kaluan diplomatikisht. Nuk jemi duke shkuar në Parajs, jemi duke shkuar në një vend më të mirë se sa ky ku jemi sot në histori, që është Bashkimi Evropian. Ndërkohë që tashmë është hapur drita e gjelbër edhe për 2 vendet e rajonit që të nisin garën. Po sigurt është që semafori është jeshil dhe ne do të çojmë garën deri në fund. Shqipëria i ka bërë 1 për 1 të gjitha detyrat e shtëpisë dhe ka marrë dëftesën nga komisioni më i pamëshirshëm i provimeve që ekziston në Europë, Komisioni Evropian. Se nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë fjalën e pamëshirshme kur bëhet fjalë për punën time. Flasim për një makineri, nuk e marr personale. E ndërsa brenda kryeministrisë vijonte konferenca, poshtë dyerve të saj, familjarë të 11 kuksianëve protestonin paqësisht. Pse po protestoni sot? Për arrestimet e palishme. Ju keni ndonjë familjar të arrestuar? Të gjitha ata që janë të arrestuar dhe që ndodhen aktualisht në burg, të gjitha ata janë familjarët e mi. Gjatë takimit me Federica Mogherinin, presidenti Meta deklaroi se rekomandimi pozitiv i Komisionit Evropian duhet të shërbejë si katalizator i unitetit kombëtar. Takimi me Mogherinin do të mbahet mend edhe si postimi i parë i presidentit në rrjetin social Twitter, ku publikoi një foto me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian me mbishkrimin Shqipëria duhet vazhdojë edhe më e bashkuar të thellojë reformat kyçe. Rekomandimi pozitiv i Komisionit Evropian duhet të shërbejë si katalizator i unitetit kombëtar, kështu deklaroi presidenti i Republikës Ilir Meta gjatë takimit me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, të cilën e falenderoi për mbështetjen dhe ndihmën e palodhur që u ka ofruar shqiptarëve. Ky rekomandim me rëndësi strategjike për vendin dhe rajonin duhet të shërbejë si katalizator i një uniteti më të konsoliduar dhe i përqendrimit të punës në thellimin e reformave kyçe për vendin. Të gjithë ata që ndihen pjesë të këtij suksesi të përbashkët duhet gjithashtu të mbartin pjesën e tyre të përgjegjësisë për më shumë punë në të ardhmen, duke ruajtur fokusin për një vendim pozitiv gjatë mbledhjes së Këshillit në qershor. Duke e njohur përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian edhe me zhvillimet e tjera në rajon, presidenti Meta theksoi se pas ratifikimit të marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi dhe përparimit në zbatimin e MSA-s, Kosova duhet sa më parë të përfitojë liberalizimin e vizave dhe të ecë përpara drejt integrimit evropian. Takimi me përfaqësuesen e Bashkimit Evropian, Mogherini do të mbahet mend si postimi i parë në Twitter i presidentit Meta, i cili hapi për herë të parë një llogari në rrjetin social më të përdorur nga zyrtarë të lartë të shteteve nga e gjithë bota. Rekomandime pozitive hapa domethënës para. Faleminderit Federica Mogherini, Johannes Hahn dhe Komisionit Evropian. Shqipëria duhet të vazhdojë edhe më e bashkuar të thellojë reformat e saj kyçe, shkruan Meta në rrjetin social Twitter. Pas takimit disa minuta që pati në Rinas me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme, Lulzim Basha u shpreh se ka informuar zonjën Mogherini se detyra e opozitës është të denoncojë gabimet dhe jo të fshetë të vërtetën. Sipas kryedemokratit, kryeministri po e përdor rekomandimin pozitiv për makijazh, por opozita tha nuk do e vesh fanellën e turpit të Edi Ramës. Lulzim Basha dhe Federica Mogherini u shkëmbyen në Rinas. Detajet e bisedës i ndau me gazetarët vetë kryetari demokrat. Zonja Mogherini dhe zyrtarët e Komisionit Evropian janë plotësisht ndjenit skepticizmit një numër të madh vendeve anëtare, të rëndësishme siç është Gjermania, Franca dhe Holanda. I shpreha bindjen time se tek kalimi i këtij skepticizmi nuk mund vi duke fshehur problemin, duke thënë që nuk ekziston. Bindja ime është që argumenti më i mirë në raport me vendet skeptike është ky. Hapja e negociatave do të përbënte shtrëngimin e lakut për qeverinë dhe shtimin e presionit dhe monitorimit nga Bashkimi Evropian. I sapo kthyer nga Berlini ku zhvilloi takime intensive me zyrtar të lartë evropian, Lulzim Basha foli për skepticizëm të fortë të Gjermanisë. Gënjeshtra është ajo që u tha dje këtu, që ne nuk kemi asnjë sinjal që Gjermania është skeptike, sepse në Berlin mu tha që ministrit jashtëm të Edi Ramës i është thënë sy që për ne ti si ke plotësuar kriteret.
Tani është ora që Edi Rama të marrë përgjegjësitë e tij, mos të fshihet pas fishek zjarreve dhe shashkave, për të lejuar arrestimin e Samir Tahirit, të marrë përgjegjësitë e tij duke lejuar drejtësinë të hetojë dhe të vërë para drejtësisë çdo politikan të korruptuar dhe çdo zyrtar të korruptuar e të lidhur me krimin. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për listë hartuar nga opozita apo propagandë që ushqehet nga opozita. Këto janë lista dhe të dhëna që burojnë nga agjensitë e ligjzbatimit në Europë dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Edi Rama, krahas zyrtares së lartë të BE-s, e ftoi të bëhen shok të një skuadre për hapjen e negociatave, por përgjigjja e Lulzim Bashës ishte e prerë. Ti thuash ti opozitës ndal aksionin, mos bëj rolin tënd si opozit, eja vish fanellën e qeverisë, e cilës qeveri? Një qeveri që i ka zhytur Shqipërinë në krim dhe në drogë, që pastaj kap drejtësinë për të mbrojtur zyrtarët e vet korruptuar, fut në burg të pafajshmit dhe liron kriminalët. Kjo është fanella turpit. Por mbi gjitha është fanella një ekipi anti-europian. Dhe kurse si, Partia Demokratike nuk mund ta vesh atë fanellë. Ne kemi fanellën e Europës, vlerat tona janë vlerat e Europës. Zgjedhje të lira, drejtësi e pakapur, luftë pa kompromis kundër krimit dhe korrupsionit, kushdo qofshin këta zyrtarë, të cilës do ngjyre politike, po në veçanti të korrupsionit dhe të krimit të lidhur me qeverinë sot, që është dhe pengesa kryesore, barriera kryesore që është vënë shqiptarëve për të hedhur hapin tjetër drejt Bashkimit Evropian. Nga Berlini, Lulzim Basha është kthyer me paralajmërimin e zyrtarëve gjerman se negociatat rrezikojnë të mos hapen në qershor nëse kriteret nuk plotësohen. Federica Mogherini është të takuar edhe me opozitën shqiptare pas takimit Monika Kryemadhi dhe Edi Paloka, thanë për mediat se i kërkuan zyrtare së Bashkimit Evropian të ndërhyjë për lirimin e 11 kuksianëve. Kërkesën për lirimin e 11 kuksianëve që mbahen në qeli pas protestës në rrugën e Kombit, opozita ja ka shprehur edhe përfaqësuese së lartë të BE-s, Federica Mogherini. Pas takimit të zhvilluar në zyrën e BE-s, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, theksoi se shqiptarët kanë nevojë ta shohin Bashkimin Evropian sa më pranë. I kërkuam zonjës Mogherini dhe ndërhyrjen e saj në mënyrë njerëzore pranë zotit Rama për të liruar 11 kuksianët, të cilët mbahen në mënyrë të padrejtë nga policia shqiptare dhe nga sistemi drejtësor, sistemi drejtësisë, duke pas parasysh që vetë kryeministri Rama kërkoi falje publike në parlament për sa i përket ngritjes së pejtollëve në rrugën e Kombit, në zonën më të varfër të shqiptarëve. Është një rrugë e vështirë deri në qershor, ku opozita është e hapur dhe ka qenë gjithmonë prezente në punën e saj dhe në iniciativat e saj për hapjen e negociatave të menjëhershme me Shqipërinë. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka i shprehu Mogherinit pakënaqësinë e opozitës për faktin se rasti i Tahirit përmendej vetëm me një fjali në progres raport. Ajo që unë i thash deklarova ishte që e vërteta dhe zgjidhja e problemeve është ajo që do e ndihmoj Shqipërinë dhe jo fshehja e tyre. Sepse ka raste si ai i Tahirit, për shembull, një ministër i cili është vërtetuar sot se bashkë me disa drejtorë policie ka qenë i lidhur me trafikun e drogës, por që është kaluar si një çështje periferike. Të pyetur nga gazetarët nëse opozita do të vijojë protestat, Kryemadhi e Paloka nuk e përjashtuan një gjë të tillë, por thanë se kjo është një çështje për të cilën vendosin qytetarët, të cilët në çdo rast do të kenë mbështetjen e tyre. Hapja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë nuk do të thotë se këto vende do të anëtarësohen në Bashkimin Evropian. Deklarata erdhi nga presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker gjatë seancës së Parlamentit Evropian. Sipas tij, të gjithë do të gjykohen nga meritat e tyre dhe do të shihet në muajt e ardhshëm se cilat do të jenë vendimet e Këshillit. Komisioni Evropian ka vendosur të hapë negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Tani duhet të ketë një vendim të duhur nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Këtë e theksoi presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, duke folur në seancën plenare të Parlamentit Evropian në Strasburg. Hapja negociatave nuk do të thotë se këto vende do të anëtarësohen nesër, dhe kjo nuk do të thotë se ka një datë kur negociata do të përfundojë, shtoi Juncker. Sipas presidentit të Komisionit Evropian, të gjithë këto vende do gjykohen mbi meritat e tyre dhe ne do të shohim në 6 muajt e ardhshëm se çfarë vendime është të marrë Këshilli i Bashkimit Evropian.
Juncker ndër të tjerë nënvizoi se është dakord me faktin se Ballkani Perëndimor ka nevojë për perspektivën europiane që të mos i rikthehet dramës së viteve 90. Disa vende kanë bërë përparim substancial, të tjerë modest, tha ai, duke paralajmëruar se është një proces që do të marrë një kohë të gjatë. Greqia kërkon që Shqipëria të respektojë të drejtat për pronën e pakicave dhe të luftojë krimin. Duke reaguar pas propozimit të Komisionit Evropian për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë, Ministria e Jashtme greke nënvizoi se Athina e mbështet zgjerimin, por duke nxjerrë në pa kushtet e saj. Athina zyrtare ka reaguar pas vendimit të Komisionit Evropian për të rekomanduar hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë. Ministria e Punëve të Jashtme e Greqisë përmes një deklarate për mediat shpreh mbështetjen për zgjerimin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, por vetëm me plotësimin e kushteve nga vendet kandidate. Duke u ndalur tek Shqipëria, Greqia kërkon që vendi ynë të respektojë të drejtat për pronën e pakicave dhe të luftojë krimin. Si një vend fshinj, Greqia po punon sistematikisht për të promovuar marrëdhëniet e saj me Shqipërinë dhe ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Nën presidencën greke në takimin e samitit të Selanikut për Ballkanin Perëndimor të vitit 2003, Bashkimi Evropian konfirmoi përkushtimin e saj ndaj perspektivës europiane të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Në mënyrë të veçantë në lidhje me Shqipërinë, vendi ynë është i fokusuar tek të drejtat e pakicave dhe pronës dhe në luftimin efektiv të krimit të organizuar dhe trafikimit të drogës. Greqia dhe Shqipëria janë në një proces negociatash për disa marrëveshje mes dy vendeve, kryesorja për kufirin detar. Prokuroria e krimeve të rënda ka çelur një hetim penal ndaj dy ish profesorëve Dhori Kule dhe Mynir Koni, të cilët dyshohen për abuzime me tenderat dhe shpërdorim detyre. Dy njerëzit e botës akademike, dikur miq dhe bashkëpunëtor, me gjas do të kapërcejnë pragun e prokurorisë së krimeve të rënda për të rrëfyer si persona nën hetim, sa ka që rektori Koni ka shprehur mbështetjen e tij për hetim të plot dhe të shpejt nga ana e prokurorisë. Dikur miq dhe bashkëpunëtor të ngushtë sot në luftë të ftohtë midis tyre, dy profesorët Dhori Kule e Mynir Koni me gjas do të kapërcejnë pragun e prokurorisë për krime të rënda për të dhënë deklarime si persona nën hetim. Burime zyrtare pranë organit të akuzës thanë për News24 se kanë regjistruar një procedim penal për akuzat e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës pas dyshimeve se janë kryer abuzime me tenderat nga drejtues të lartë të Universitetit të Tiranës. Hetimi duket se ka lidhje me mënyrën e administrimit të fondeve të Universitetit të Tiranës, megjithatë burimet pranë prokurorisë janë teje të rezervuara për të dhënë detaje lidhur me faktet penale. Grupi hetimor është duke kryer veprimet e para siç është sekuestrimi i dokumentave për të vijuar më tej me pyetjen e rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Koni dhe dekanit të ekonomikut Kule, si dhe personave të tjerë që mund të kenë ndjeni për vepra të mundshme penale. Kjo në fakt është hera e dytë që emrat e profesorëve lakohen në institucionin e prokurorisë për krime të rënda. 2 vite më parë të dy dhanë shpjegime përpara prokurorëve për kërcënimin e bërë nga Emiliano Shullazi, i cili kërkonte tërheqjen e Mynir Konit nga gara për rektori i Universitetit të Tiranës. Pikërisht kjo çështje duket se ndau rrugët e dy miqve për shkak të dëshmive kontradiktore që dhanë përpara gjykatës për krime të rënda në procesin ndaj Shullazit dhe miqve të këtij të fundit. Për të dytën herë dyshimet mbi ta bien për përfshirje në veprindari të paligjshme, mbi të cilat pritet të hidhet dritë nga hetimi. Gjykata e Tiranës vendosi të shuaj masën e sigurisë për Durim Bamin, i cili pas 3 vite shulaj lirë nga arresti shtëpiak. Bami akuzohet se në bashkëpunim me deputetin Tom Doshi dhe ish deputetin Mark Froku sajuan një skenar për vrasje, ngjarje e cila pranverën e 2015-s trazoi politikën shqiptare. Pas një odiseje të gjatë nga njëra gjykatë në tjetrën, procesi ndaj 3 pandehurve pritet të nisë në gjykatën e Tiranës më 15 maj. Pas 3 vitesh qëndrimi në arrest shtëpie për atentatin e supozuar ndaj Tom Doshit, Durim Bami del në liri të plot. Gjykata e Tiranës vendosi të shuaj masën e sigurisë për personazhin e shumë përfolur për shkak të përfundimit të afateve ligjore. Vendimi u mor nga gjykatësi Bledar Abdullaj mbi bazën e kërkesës së bërë nga i pandehuri dhe mbrojtësi i tij. Emri i njohur i botës së krimit nisur nga numri i rekordeve të mëparshme kriminale është marrë i pandehur nga prokuroria për akuzën e kallëzimit të rrem kryer në bashkëpunim me deputetin Tom Doshi dhe ish deputetin Mark Froku.
Çështja Doshi Froku Bami, për të cilën do duhet të kishte tashmë një verdikt gjyqësor të formës së prerë, për afro 3 vite u përcol nga njëra gjykatë në tjetrën, për shkak se ndryshimet ligjore të reformës në drejtësi lexoheshin ndryshe nga gjykata të ndryshme. Në krye të herës, gjykata e lartë e ndërpreu shqyrtimin e çështjes dhe e kërkoi mendim nga gjykata kushtetuese nëse një deputet si Tom Doshi mund të gjykohej në të njëjtin proces me ish deputetin Mark Froku. Kushtetuesja vendosi t'i hap dritën jeshile gjykatës së lartë për t'i gjykuar bashkë 3 të pandehurit, e në këto kushte çështja mbërriti sërish në gjykatën supreme. Pasi mbeti pezull për një kohë të gjatë për shkak të dorëheqjes së gjykatësve, procesi rinisi pranverën e 2017-s. Kolegji Penal aso kohë pranoi kërkesën e prokurorisë për të thirrur si dëshmitar të gjithë krerët e shtetit shqiptar. Por duke qenë se në muajin gusht të vitit të kaluar, hyri në fuqi kodi i ri i procedurës penale, filloi ping-pongu me çështjen Doshi. Nga gjykata e lartë ajo kaloi tek gjykata për krime të rënda, por kjo e fundit shpalli mos kompetencën dhe e ktheu dosjen sërish atje nga erdhi. Pas një odiseje të gjatë, një muaj më parë dosja mbërriti në gjykatën e Tiranës. Seanca e parë është caktuar të zhvillohet më 15 maj dhe shorti ka përcaktuar gjykatësin Bledar Abdullaj për shqyrtimin e saj. Nisja e procesit pritet me mjaft interes pas zhvillimeve të fundit ku Departamenti Amerikan i Shtetit vendosi të shpall non grata deputetin Tom Doshi. Ky fundit akuzohet se në bashkëpunim me ish mikun e tij Mark Froku e Durim Bamin, sajuar një skenar për vrasje, me qëllim krijimin e rrethanave të rreme për nisjen e një hetimi ndaj ish kryeparlamentarit Ilir Meta. Ish zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve Elias Labi, dyshuar për korrupsion, nuk do të shkojë prapa hekurave edhe pse prokuroria kërkoi dënimin e tij me 5 vite burgim. Ai përfitoi nga statusi i bashkëpunëtorit të drejtësisë pasi rrëfeu abuzimet me tenderat e ushqimeve në burgje. Prokuroria kërkoi burg për biznesmenët që fitonin tenderat pasi më herët bënin pakt për gara fiktive dhe paracaktonin fituesin. Në fund të një procesi që zgjati 1 vit e 3 muaj, prokuroria e krimeve të rënda shpalli masën e dënimit me 5 vite burgim për ish zëvendës drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, Elias Labi. Ai akuzohet për korrupsion pasiv, por nuk do të shkojë në asnjë moment prapa hekurave. Kjo pasi organi akuzës kërkoi të pezullohet masa e dënimit për të, për shkak të statusit si bashkëpunëtor i drejtësisë, ku rrëfeu për abuzimet me tenderat e ushqimeve në burgje. Prokuroria kërkoi dënimin me nga 3 vite burgim për biznesmenët Nexhmi Balla, Shemsi Sinani, Eridian Laskaj dhe Ylber Kalaja. Për këtë të fundit, masa e dënimit u kërkua të pezullohet. Në pretencën e prokurorisë thuhej se Elias Labi dhe ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve Artur Zoto, edhe ky nën akuzë për korrupsion, kërkonin dhe merrnin rishfet për tenderat. Sipas prokurorisë, në marrëveshje me njëri tjetrin, ata njoftonin biznesmenët të konkuronin në tenderat të pashpallur, ndërsa administratorët e firmave konkurruese bënin marrëveshje paraprake duke hyrë fiktivisht në garë në një kohë që fituesi i tenderit ishte paracaktuar. Hajde firmos kontratën, merre dhe vulën, dëgjohet të thot në një nga bisedat e përgjuara telefonike i pandehuri Eridian Laskaj, teksa bisedon me Ylber Kalan. Por edhe pse ishin në dieni të faktit se biznesmenët bënin pakt mes tyre, prokuroria tha se 2 ish drejtuesit e lartë të burgjeve krijonin kushte të favorshme për ta në këmbim të shumave monetare. Dëshmia e Elias Labit në cilësinë e njeriu të penduar dhe përgjimet telefonike ishin prova kyçe ku mbështetej prokuroria në kërkesën e saj për dënimin e të pandehurve. Për të njëjtat tenderat, të cilat janë firmosur në shkelit ligjit, ndodhet në burg edhe ish kreu i burgjeve Artur Zoto. Ai mohon të ketë marrë para nga ish vartësi i Labi, ndërsa ky i fundit këmbgulse i dorëzoi 2 milion lekë prorit. Procesi ndaj Zotos është në fazën finale dhe pritet që prokuroria të kërkojë për të masën e dënimit. Këshilli i pavarur i kualifikimit ka shpallur datën 23 prill ora 11 për të zhvilluar seancën dëgjimore publike me antarin e gjykatës Altina Xhoxhaj. Trupa gjykuese përbëhet nga Brunilda Bekteshi, Etlejda Çiftja dhe Genta Bungotafa. Altina Xhoxhaj është gjyqtarja e tretë nga gjykata kushtetuese që i nënshtrohet sitës së vetingut. Fatos Lulo është gjyqtari i parë që është rivlerësuar nga KPK, por që u shkarkua për shkak të mos justifikimit të pasurive. Vitore Tusha arriti të kalojë vetingun duke dalë një figurë e pastër me deklarim të rregullt të pasurisë. Forumi qytetar për sigurinë ka patur ndalesën e radhës në qarkun e Dibrës. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj është përballur me qytetarët e këtij qarku dhe është i njohur me problematikat. Xhafaj kërkoi më shumë bashkëpunim midis policisë dhe komunitetit, si edhe theksoi se çdo polic do të përballet me vlerësimin e komunitetit ku shërben. Ministri dha edhe një shpresë për ata që janë larguar nga policia, pasi sipas tij,
me procesin e vettingut mund të rikthehen në polici. Ata që pretendojnë që janë larguar pa drejtësisht apo politikisht nga policia e shtetit, kanë një dritë jeshile në fund të tunelit. Nëse ata gjykojnë të bëhen pjesë e procesit të vettingut dhe e kalojnë atë, ata mund të rikthehen sërish në polici. Garancinë e ka lënë nga dibra Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj në forumin për sigurinë publike. Ministri u shpreh se procesi synon që t'i japë policisë së shtetit integritet. E kemi ndërtuar në mënyrë të tillë që edhe ata që nuk janë sot në policia, që për një arsye të ndryshme, mund të rikthehen në polici mjaft kalojnë vettingun. Po pse kemi bërë këtë gjë? Sepse për ne është shumë i rëndësishëm integriteti i atyre njerëzve që janë në polici. Dhe qëllimi ynë është që të mbeten dhe të jenë pjesë e policisë së shtetit, njerëzit e pa korruptuar, të pa inkriminuar dhe të aftë për ta bërë këtë punë. Përveç filtrave ligjor, policia tashmë duhet kalojnë edhe një filtr tjetër, filtrin e popullit. Nëse komuniteti ku polici shërben nuk ka një mendim pozitiv, ai do ta ketë të vështirë të gradohet, të shpërblehet, por edhe të qëndrojë në radhët e policisë së shtetit. Nëse ata që cilëve ju shërben janë të kënaqur nga ky lloj shërbimi, dhe jo sepse më pëlqen mua apo drejtorin, pra çfarë do thotë kjo? Do thotë që nëse nesër ai do të gradohet, nëse nesër ai do të promovohet, nëse nesër ai do të shpërblet, duhet një ndër kriteret që ta përfitojë të gjë është edhe fakti se si i shërben komunitetit përkatës. Bulqiza është një nga zonat më problematike të Shqipërisë. Për shkak të interesit të madh financiar aty jo në pak raste, ka përplasje midis grupeve kriminale. Fenomeni është pranuar dhe nga Ministri Xhafaj. Ai tha se policia nuk duhet të fshihet, por duhet të përballet me të. Kam qenë para disa kohësh në Bulqizë. Dhe jo rastësisht kam ndaluar në Bulqizë. Kam ndaluar se kishte disa shqetësime për mënyrën se si menaxhohet pasuritë natyrore aty. Bie shumë dakord që edhe aty ka disa njerëz që janë të fortë dhe kërkojnë që ta kontrollojnë atë lloj biznesi. Dhe ne nuk kemi pse të mos e themi këtë gjë. Dhe mbi të gjitha të përballemi me këtë lloj fenomeni. Xhafaj ka kërkuar bashkëpunim me policinë edhe nga komuniteti për parandalimin e fenomeneve negative, por edhe ngjarjeve kriminale. Dhoma zgjedhore dhe InfoChip prezantuan raportin përfundimtar mbi situatën e krimit zgjedhor në zgjedhjet parlamentare të mbajtura më 25 qershor 2017. Në raport thuhet se ka pasur një numër të lartë raportimesh për vepra penale të parashikuara nga kreu 10 i Kodit Penal, por prokuroria ka dështuar në adresimin korrekt të tyre. Prokuroria ka dështuar në adresimin korrekt të krimit zgjedhor dhe ka shkelur afatet e hetimit. Në këtë konkluzion ka arritur dhoma zgjedhore dhe InfoChip, e cila ka monitoruar situatën e krimit zgjedhor në zgjedhjet parlamentare të mbajtura më 25 qershor 2017. Në raportin përfundimtar mbi situatën e krimit zgjedhor thuhet se ka pasur një numër të lartë raportimesh për vepra penale të parashikuara nga kreu 10 i Kodit Penal, nga media, Ministria e Brendshme, policia dhe KQZ-ja. Organi akuzës ka hetuar vetëm 92 persona për 61 procedime penale. Vetëm 7 prej tyre janë çuar në gjykatë dhe vetëm 4 u gjetën fajtor. Ne mendojmë që prokuroria e përgjithshme të paktën në gjashtë e 2 të vitit 2017, kohë e cila përkon, siç ju e dini, me drejtimin nga ish prokurori i përgjithshëm Adriati Klalla, ka dështuar në adresimin korrekt të problematikës së krimit zgjedhor parashikuar nga nenet e kapitullit 10 të Kodit Penal të ndryshuar. Prokuroria ka shkelur sistematikisht afatin 3 mujor deri në tetor, ku ne kemi marrë evidencën e parë. Në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit 2017, objekt të kallëzimit penal u bën si asnjëherë më parë dhe funksionar të lartë të qeverisë qendrore dhe vendore, mes të cilëve edhe kryeministri i vendit, kryetari i Bashkisë së Vlorës dhe Kamzës. Asnjëri prej tyre nuk është hetuar. Duket se pandërshkueshmëria kryesore me këto të dhëna që disponojmë për momentin shkon për aktorët politik dhe ndoshta ishte drejt perceptimi që qëndrojnë mbi ligjin. Prokuroria ka patur frikë. Prokuroria nuk ka mundur dot të përfundojë misionin e saj që Kodi Penal, ligjvënësi, pra në këtë rast kuvendi, ja ngarkoi për ta performuar. Shqipëria ofron baza të posaçme ushtarake për ushtrinë e Shteteve të Bashkuara. Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka ofroi gatishmërinë e vendit për të qenë një pikë e rëndësishme strategjike amerikane
në Ballkan gjatë takimit me sekretarin amerikan të mbrojtjes James Mattis, i cili tha se Shqipëria godet më fort se pesha e saj. Shqipëria vë në dispozicion të ushtrisë amerikane bazën ushtarake të bizës, si dhe bazat detare dhe ajrore të forcave të armatosura shqiptare. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka ja paraqiti këto propozime sekretarit amerikan të mbrojtjes James Mattis në Pentagon këtë të martë. Gjaçka u sugjeroi zyrtarëve amerikan të mbrojtjes të shikojnë mundësinë që Shqipëria të shërbejë si vend kontakti në Ballkanin Perëndimor. Sipas saj, prania e amerikanëve ose e NATO-s është një demonstrim i qartë se ky rajon nuk është haruar nga aleatët. Hence, I would very kindly invite you to consider Ju ftojmë ta konsideroni me dashamirësisht Shqipërinë si një vend kontakti në rajon. Ne do të vazhdojmë të jemi të angazhuar në rajon dhe do të luajmë padyshim një rol konstruktiv për paqen, sigurinë dhe prosperitetin e Ballkanit Perëndimor. Shtetet e Bashkuara mund të mbështeten tek ne. Ne besojmë se është koha për të parë një gjurmë në Shqipëri. Një prani e SBA-ve ose e NATO-s në Shqipëri mund të ishte një demonstrim i qartë se kjo zonë nuk harrohet nga aleatët tanë. Në funksion të këtij projekti ne jemi të gatshëm të vëmë në dispozicion bazat tona detare, kapacitetet tona toksore, ajrore dhe detare në mënyrë bilaterale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në kuadrin e NATO-s. Më konkretisht, këtu flasim për baza dhe kantiere detare të Shqipërisë, një aeroport ushtarak për furnizimin me karburant në ajër dhe zonën e stërvitjes së ushtrisë shqiptare në Bizë, si ide që mund të eksplorohen. Sekretari amerikan i mbrojtjes Mattis tha se propozimi për shfrytëzimin e bazave ushtarake në Shqipëri vjen në momentin e duhur nga një vend që ka treguar jo vetëm me shifra, por edhe me angazhime se është një aleat i denjë. Që nga antarësimi i saj në NATO në vitin 2009, Shqipëria ka treguar se madhësia e saj gjeografike ka shumë më pak rëndësi se sa angazhimi i saj në aleancë. Si një aleate e vendosur, Shqipëria godet më fort se sa pesha e saj, duke kontribuar me trupa në misionet e NATO-s, duke u bërë vendi i parë që ka dhuruar armë dhe municione për të mposhtur koalicionin e ISIS. Gjaçka tha gjithashtu se Shqipëria dëshiron që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të shtojnë praninë e industrisë ushtarake në vend, duke ju referuar kompanisë lider në botë në industrinë ushtarake, Lockheed Martin. Në të njëjtën kohë duam të shikojmë një rritje të shtuar të industrisë së mbrojtjes amerikane në Shqipëri. Do vlerësonim rolin dhe mbështetjen tuaj për të promovuar këtë angazhim. Në një takim që pata dje me përfaqësues të Lockheed Martin, u ofrova që ata të përfshiheshin më tepër dhe të eksploronin më shumë zona për të investuar, veçanërisht me sistemet kibernetike dhe ato të survejimit në vëzhgimin ajror dhe detar të Shqipërisë. Sa kaq, ministria Gjaçka u ndal edhe tek ndikimi rus në Ballkan që sjell destabilizim. Përveç qëllimeve të Rusisë për të përhapur influencën e saj përmes shërbimeve sekrete, investimeve, apo përmes propagandës në media, apo bursave për studim, gjithashtu, shikojmë rritjen e interesit nga Kina, Irani apo edhe Turqia. Unë besoj se duhet dërguar një mesazh i fortë që Ballkani Perëndimor ndan të njëjtat principe dhe vlera. Besoj se kjo është përgjigjja më e mirë për nacionalistët si dhe ndikimin rus. Familjet shqiptare po e humbasin shpresën për një përmirësim të gjendjes ekonomike të tyre. Sipas raportit të Bankës së Shqipërisë për besimin e biznesit dhe konsumatorëve, rezulton se në 3 muajt e parë të 2018-s, familjet shqiptare janë pesimiste dhe nuk presin që të kenë më shumë të ardhura. Treguesi i besimit konsumator ra për të dytin 3 mujor radhazi me 1,6%. Bie besimi i shqiptarëve tek ekonomia e vendit. Banka e Shqipërisë ka publikuar vrojtimin e ndjesisë ekonomike për 3 mujorin e parë të këtij viti, ku konstaton përkeqësim për të dytin 3 mujor radhazi me 1,6%. Rënja e besimit për konsumatorët është ndikuar nga ulja e pritshmërive për realizimin e blerjeve të mëdha, ku bëjnë pjesë elektroshtëpiaket dhe situata e të ardhurave, e cila vlerësohet më e ulët krahasuar kjo me shpenzimet. E thënë ndryshe, familjet shqiptare po e humbasin shpresën për një përmirësim të gjendjes ekonomike të tyre. Rënjët e besimit për të ardhmen ka pësuar edhe sektori ndërtimit, fakt ky që bie ndesh me ecurinë e dhënies së lejeve të ndërtimit. Sipas Bankës së Shqipërisë, kjo situatë është ndikuar prej kontratave porositëse, pritshmërie financiare për muajt në vijim, si dhe mundësive për punësim. Treguesi i besimit në sektorin e ndërtimit vijoi të bjerë gjatë 3 mujorit të parë,
duke rezultuar 1,4 pikë më poshtë nivelit të shënuar në 3 mujorin e mëparshëm. Vërtetimi i ndjesisë ekonomike që publikohet nga Banka e Shqipërisë është një dokument i rëndësishëm pasi hedh dritë mbi perceptimin që kanë konsumatorët dhe bizneset në sektorët kryesor për gjendjen e tyre ekonomiko-financiare dhe pritshmëritë për të ardhmen. Një argjendari është grabitur pas ditën e sotme në Durrës nga 2 të rinj, të cilët pasi kërcënuan shitsen, kanë arritur të marrin rreth 2 kg flori bizhuteri. Gazetarja Klodiana Xhiaj na njeh me detajet të kësaj ngjarje, ka ndodhur pra në qytetin e Durrësit. Kjo grabitje e argjendarisë, mësohet se grabitësit kanë qenë 2 të rinj, nuk kanë qenë të maskuar, kanë hyrë, kanë kërcënuar shitsen, nën kërcënim kanë arritur të marrin rreth 2 kg flori bizhuteri. Klodiana, përshëndetje. Përshëndetje Paruta. Përshëndetje Nisida. Përshëndetje. Çfarë dim atëre nga kjo ngjarje? 2 persona janë të identifikuar nga policia e Durrësit, të moshës 20 deri 25 vjeç, të pamaskuar kanë grabitur pas ditën e sotme në bulevardin kryesor një argjendari. Dyshohet se kanë vjedhur rreth 2 kg bizhuteri argjendari dhe më pas janë larguar në mënyrë të rroteshme në rrugicat e lagjes numër 4 në qendër të Durrësit. Gjëra ka ndodhur shumë pranë Pallatit të Kulturës në qendër në bulevardin kryesor Dyras. Në dyqan në momentin e grabitjes ka ndodhur vetëm shitësja, e cila është kërcënuar fillimisht pasi është vënë në gryk një mjet duke e terrorizuar atë. Pasi e kanë shtrirë në tokë, 2 grabitësit kanë mbledhur argjendurinat e dyqanit dhe janë larguar në mënyrë të rroteshme në lagje numër 4, një lagje e brendshme, kjo me shpejtësi. Burimet policore kanë konfirmuar zyrtarisht se janë gjetur një numër i konsiderueshëm të gjurmësh brenda në dyqan, por duhet theksuar se në momentin e grabitjes kamerat e sigurisë brenda në argjendari nuk kanë qenë funksionale. Kjo është hera e dytë që argjendaria në qendër të Durrësit është grabitur. Edhe 5 vjet më parë kjo argjendari era prej grabitësve, por në një kohë shumë të shkurtër, ato kohë u gjetën edhe grabitës edhe sasia e floririt të vjedhur të marrë nga argjendaria. Ndërsa ditën e sotme punonjësit e policisë por dhe hetuesit kanë shkuar në vendin e ngjarjes, kanë mbledhur provat materiale dhe kanë sekuestruar pamjet timpike në bulevardin kryesor, por edhe në rrugë të tjera për të parë se kush janë 2 autorët që sipas përshkrimeve të para të dhëna nga shitësja, e cila u godit me elektroshok, bëhet me dije se janë të moshës 20 dhe 25 vjeçare. Si që thash edhe më sipër kanë qenë të pa maskuar, pasi në momentin dyqani nuk mund të hapet me një nga jashtë. Shitësja ka deklaruar nga marrja në pyetje e policisë, ka deklaruar se jo ka hapur dyqanin 2 personave, ka ditur si klientë të rregullt dhe nuk ka dyshuar as pak se ata kanë qenë grabitës. Vetëm pasi 2 grabitësit kanë hyrë në dyqan, e kanë kërcënuar me jetë shitën, i kanë vënë elektroshokun në gryk dhe pasi e kanë goditur duke rrëzuar për tokë, kanë vjedhur në pak çaste, në pak minuta, të gjithë sasinë e madhe që ishte brenda duke u larguar. Aktualisht është duke u punuar nga policia kriminale e Durrësit për identifikimin e të 2 autorëve. Gjurmëtekistave kanë shkuar në laborator për identifikuar 2 autorët, ndërsa janë shoqëruar në polici një numër i konsiderueshëm të rinj, kryesisht për veprat penale me precedent penal, kryesisht të vjedhjes, për të marrë në pyetje për të identifikuar 2 autorët që le të themi kanë terrorizuar të gjithë bulevardin Dyras, ku gjendet një numër i konsiderueshëm argjendarish. Paruta. E qartë, Klodi, të falenderoj, ishte Klodiana Xhiaj në linjë telefonike. Faleminderit juve. 33 vjeçari Orges Sinjoni, emigrant në Itali, zhvilloi një protestë të pazakont në Gjavzotaj për të kërkuar rikonstruksionin e rrugës. Donse i vetëm, i riu bllokoi për disa minuta aksin Durrës-Shijak, duke vendosur në rrugë vazo me lule dhe të rroqi vëmendjen e banorëve, të cilët i ftoi të ngrihen në protestë për të përmirësuar jetesën e tyre. Do të ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja Klodiana Xhiaj. Qizë i keni rrugë, 20 vjetë me një punëtor, ne vërë të vini që vërtar të morin vesh në që botë. Segmenti rrugor nga Durrësi në Shijak është një prej zonave industriale më të rëndësishme në vend. Për 25 vjetësh nuk është vënë dorë në rregullimin e kësaj rruge, duke bërë që protestat e banorëve të jenë të shumta, por më origjinalja i takon një emigrant i cili është kthyer 2 ditë më parë nga Italia, ku qëndron prej 20 vjetësh. Me thirrje drejtuar banorëve të Gjavzotajt për të ngritur në protest, 33 vjeçari Orges Sinjoni bllokoi për disa minuta rrugën Durrës-Shijak me vazo lulesh e kazan mbeturinash,
duke kërkuar rikonstruksionin e kësaj rruge. News24 ndoqi nga afër protestën e pazakontë të riut, i cili ndonë se i vetëm u shpreh vendosur për ta çuar deri në fund kauzën e tij. Kjo rrugë është e pakalueshme, edhe asnjë person nuk ngrehet në protest në këtë zonën tonë. Se njerëzit sot tu më këtë vend kanë frikë me dalë në rrugë. Kjo është Shqipëria. Këtu do t'i bim turistët me këtë lloj situate. Ku ta bijmë fëmin me këtë lloj situate? Ku ti mësojmë bicikletën tu në Shqipëri? Fëmis. Tu s'ka rrugë bicikletësh. As mos bëjmë llogarit gjëra të tjera. Policia nuk lejoi bllokimin e rrugës pasi urgesi nuk kishte marrë leje për protestën. Po mirë pra ta çoj deri në fund sot. Po jo sot jo. Do ta çoj deri në fund. Po lejnë pas është 20 vjet që nuk ka shtruar kjo rrugë. 20 vjet. 20 vjet të burrotor po mund të çojë çdo të njerëz. E mirë punëtor. Sa mund të çojë çdo të njerëz. Po atë më shumë. Atë më shumë. Sa sa mund të. Po shikoj që është bjerë atë tani atë më. Po mirë pra unë sot më lejnë protestim. Jo nuk lejohet kjo. Është pa ligjshme. Pavarësisht se e përcolli mesazhin e tij, 33 vjeçari nuk e la me aq dhe siguroi një leje për të protestuar sërish të njëjtën, përpara se të niset për në Itali, ku jeton bashkë me bashkëshorten dhe 2 vajzat e tij. Unë kam marrë një leje për një protest nesër, nga ora 7 deri në 8. Ju bëj thirrje kushdo që të vijë në këtë rrugë, me që kalojnë njerëzit, ju bëj thirrje që të bëjmë një protest, të paktën të na shtrohet kjo rrugë, se është skandaloze. Protesta e urges Sinjonit tërhoqi vëmendjen e banorëve të zonës dhe drejtuesve të automjeteve, të cilët vlerësuan përpjekjen e të riut për të përmirësuar jetesën në vendin ku ka lindur. Përveç fondit të komuniteteve, Bashkia e Tiranës ka nisur një tjetër nismë, atë të taracave të gjelbra të pallateve. Nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës, Velia e u bëri thirrje administratorëve të pallateve të aplikojnë në këtë projekt. Pas projektit të parë të realizuar në terracën e Bashkisë së Tiranës, kryeqytetit i është shtuar një tjetër terracë gjelbër, ajo e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës. Për realizimin e këtij projekti që futet edhe një kulturë të re në mënyrën e projektimit të ndërtesave, Bashkia e Tiranës po shqyrton disa propozime. Propozimi i parë është që ne të vazhdojmë me gjitha ndërtesat publike dhe kjo akupunktur pastaj të ndiqet në fazën e dytë dhe nga ndërtesat private. Propozimi i dytë është që ndërtesat private ne të bëjmë një bashkëfinancim. Administratori i zgjedhur i pallatit vjen me një propozim, ne japim le të themi një manual se si mund bëhet terraca e gjelbër dhe pastaj bëjmë bashkëfinancimin. Velia u bëri thirrje qytetarëve të Tiranës që në bashkëpunim me administratorët e zgjedhur të aplikojnë për projekte të tilla. Sot jemi në një kohë ku po flasin të gjithë për pyje orbitale, po edhe për pyje vertikale. Do të thotë si mund ndërtojmë një oazë gjelbrimi në terracën e secilës prej ndërtesave publike. Nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës, Velia u shpreh optimist për realizimin e praktikave të punës nga studentët e këtij fakulteti në Bashkinë e Tiranës. 48 të rinj maturant të shkollave të mesme të vendit kanë përjetuar një përvojë vërtet unike, duke shoqëruar në një ditë zakonshme pune drejtues të kompanive nga më të mëdhat në vend, personalitetet larta të sektorit publik si edhe trupi diplomatik të akredituar në Shqipëri. Aktiviteti drejtues për një ditë realizohet për të 600 vit nga Fondacioni Shqiptar-Amerikan i Zhvillimit. Drejtues për vetëm një ditë. Një përvojë unike e përjetuar nga 48 maturantë të ekselencës, të përzgjedhur nga 48 shkolla të mesme dhe profesionale të vendit. Njëri prej tyre është Nikolas. Ai studion në shkollën e mesme Harry Fulc në Tiranë, por për një ditë ai u ul në koltukun e drejtorit të një prej bankave të nivelit të dytë. Një eksperiencë që thotë se ja ka ndryshuar kryekëput perceptimin për të ardhmen. Do të falenderoj Junior Achievement of Albania që më mësoi të bëhesha lider për një ditë. E ke krijuar një ide fal kësaj, ka ndihmuar? Patjetër. Në çdo aspekt të jetës duhet përfshirë objektivat, marrëdhënia me kolegët, se jo mund të kem dhe një kompani time që e drejtoj vetëm. Por ndryshe nga Nikolas, bashkëmoshatari e tij Ana zgjodhi të shikonte nga brenda se si funksionon televizioni i parë dhe më i madh informativ në vend, par kjo nga zyra e marketingut. Më pëlqeu vërtet fryma e bashkëpunimit ndërmjet punonjësve dhe karshimeje. Ishte çdo gjë shumë e bukur dhe faktikisht isha shumë pranë mediave, gjë që më pëlqen. Krahas 10 bizneseve VIP, edicioni 6 i programit Lider për një ditë u hapi dyert të rinjve për të parë dhe mësuar edhe brenda vetë institucioneve të shtetit dhe atyre ndërkombëtare. Kalova
një ditë në sektorin ekonomisë dhe financave dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur edhe i falenderoj shumë që më përzjodhen. Zbulove në një gjë që nuk dima të brenda? Jo, ishin pak të rezervuar, po këto pavarësisht se i ngacmova shumë. Isha te Këshilli Evropian në Tiranë, pranë zotit Olsi Dokevi. Aty prezantova me projektet që do zhvillonin, që ishin kryesisht mbi të drejtat e njeriut dhe ishte një eksperiencë shumë e lezetshme. Programi Lider për një ditë është njëri nga projektet e nisura nga Fondacioni Amerikano-Shqiptar i Zhvillimit në partneritet me Ministrinë e Arsimit. Fondacioni ka rreth $43 milion të dedikuara në mbi 42 programe. Të gjithë gjasat janë që këto programe do shtohen dhe ky portafol do të rritet cilësisht me programe të reja. Ne jemi duke punuar shumë fort për të ngritur një qendër kombëtare të shërbimeve arsimore. Jemi duke punuar shumë fort për një projekt tjetër kombëtar që ka të bëjë me shkollën e drejtorëve. Siç do të vazhdojmë mbështesim projektin e Junior Achievement për vitet që vijnë. Por vetë Ministri i Arsimit tregon se ka tjetër vizion për maturantët ekselent, për t'i tërhequr ata drejt degës së mësuesisë, madje duke i premtuar edhe bursa të plota studimi nëse kanë mesatare mbi 9. Si çdo përfaqësues i industrisë së vet sot këtu, edhe ne kemi dëshirë që më të mirë të vinë të punojnë me ne dhe për ne. Do japim bursa për nxënësit më të mirë që vendosin të shkojnë në degët e mësuesisë, ata që kanë mbi 9, nëse e mirë mbajnë atë notë, do ta kenë bursën deri në fund të studimeve.